Në konferencën për mbyllës e përvitin 2014 të mbajtur në Prashiv, përfaqësues të fondit humanitar të Kosovës lindore, duke e vlerësuar të suksesshëm vitin që po e lëm, kanë paralajmëruar aksionin e dytë të tyre, atë për zhvillimin ekonomik. Ne jemi të interesuar që sa më shpejt një çështje të kryejmë dhe të vazhdojmë aksionin e dytë, zhvillimin ekonomik. Por e kemi patjetër të hyjmë edhe në aksionin e dytë, zhvillimin ekonomik, ku ne jemi të projektu një plan shumë të mirëfillt, një plan shumë të mirë, jemi të ofruen, them, atë përvojën tonë mes perëndimit edhe vendit tonë këtu, ku mendojmë se me një periudhë 2-3 vjet, do të kemi mundësi me hapë vendet punës, mos të atëpoj, po me mija vendet punës do të jenë të hapuna. Kjo ka me ndodhë. Aksioni këtij fondi për zhvillimin ekonomik ka gjetur përkrahjen edhe te Unioni të Afaristëve të Luginës së Prashevës. Me mundësitë tona, që ofrojmë ndihmë në aspektit ligjor, juridiksionit, aspektin politikës fiskale, dhe sigurisht edhe në ndihmë këshillave profesionale për hartimin e bizneseve, planeve të biznesit, gjithsesi duke krijuar një grup pune me njohës të mirë të rrethanave, sidomos në lëmin e bujqësisë edhe blegturisë. Fondi Humanitari i Kosovës Lindore, në kuadër të projektit të ndërtojmë, të parandalojmë dhe të shpëtojmë, ka ndërtuar tashmë 34 shtëpi në vitin e parë, nga gjithsejt 100 të paralajmëruara për të ndërtuar për një periudhë 5 vjeçare. Ndërkohë, aksioni për zhvillimin e bujqësisë dhe agrikulturës mendohet të ofrojë një impuls pozitiv zhvillimit të ekonomisë në këtë zonë, duke synuar zbutjen e papunësisë.